RSK Lyrics. Kjo është plumi i parë që provojmë gjuanin gjoks. Aga. This the first bullet, plumi i dytë që provojmë gjuanin fytyrë. Këtu mbrojta me mikroval, po imagjinoj ishin habitet zio kishte vry mikrovali, vlo. Today. Po plumi A, ku mos trego meti se te ma ky? mbyllin, faleminderit. Klod, faleminderit kushum. Te ky këtu ku meti plumi? Bro, zio, man, problemi është që provojnë fenin, Ua, bythën, bën mezi, ro. Më të shkuan me fik në mezi. Ore, po pse ju keni lujt me dorë, o gush? Ha? Ju lujtët me dorë? Qysh? U gjujtët në grushta? Qa po thuhet zio, man, ata më mënyra që po gjunin drejt për drejt në gjokse fytyrë, vëlla. E di qa fan ata shefat, më mënyra që ishte treguar ai që shkafte i shpejt në lëvizje, të ka shpëtuar jetën, të kishe ngrirë do ishe vdekur, vëlla. Se vajta unë i ka u fsheva, andej mbrapa që t'isha afër, që t'i kapja, se ishte hapësirë, në hapësirë më kishin mbyt, zio. Kur vajta në ngushticë unë aty i kapa. Janë arrestu ato, a? Aty fillova zanatin e vjetër, unë, a kupton lloj e vjetër që qysh lozja. Se isha në vend ambient të ngushtë, ambient të ngushtë lëvizja unë, bëja ato të mia. Snipe, guys, snipe, come on.